Dekorimi nga Presidenti Ilir Meta i Mehdi Bushatit me dekoratën e lartë Kalorës i Flamurit ka ngjallur shumë reagime ditët e fundit mes ishtë të përndjekurve politik që e cilësojnë Bushatin si një prej hetuesve më të dhunshëm të regjimit komunist. Demir Pojani, ish i burgosur politik, pjesëmarrës në revoltën e spaqit në maj të vitit 1973, e ka njohur nga afër hetuesin Bushati dhe shpërballur me torturat e tij pas shtypjes së revoltës, kur një pjesë madhe të rebeluarve të lidhur me zinxhir i çuan në burgun e ri të Tiranës. Hetusa që ishin marrë nga gjithë Republika, do më thonë njërzit e sigurimit më të qitë që kishte regjimi, i kishin pru aty për të naprit në të revoltës. Ne ishim rrët 90 vetë të lidhur për i bretë, të poshtu, vram, dërmum, pa ujë, pa... Nuk e di që është kemi shku gjallë. Për balin me hetuesin Mehdi Bushati, Demir Pojani e kujton me detaje. Ta shti ku në marim u politit dhe revim, shu, shof një njeri që ishte i qikësi i shkurtën, po edhe i veshëm i kostum të mirë për atë ko, me të sakon të shtrepë dhe të teatër, që më turët mu për balë. Mi për unë duke qenë se jam marrë një qikësi me sportë, ku di unë, e në logoris inercinë e vrapit ati, edhe japë këndët, që ajitë mos arrinë dhe në atë pozicion ku kishe kjefe i të më qëllonde, ne i hyna mërë në vërrezës ati, në u përplasë në kranor time, si u përplasë ka unë e urzu. Urzu në kur urzu që për nërinë, shtësi, me të satë shamet njëta, në turët mu se polisë heqin, këj vjen ka mërëma një ka me durët, mu minë në rejtën e i ka fshojt durët. Ta shi njeri me instiktivisë, në bërtet, po unë iva dhe letësi ku më ka fshojt. A ti i plasën kisha djakë në ngojë, erë në bushtin i surrat. Skena e dhunës që Demir Pojani ka prituar, ka vijuar edhe mëtej. Mora vesh se kisha i komëshi jafër, tha mu tha, kjo tha me Di Bushati. Aje njifë të këtë si sportistë. Po kjo tha është dhëndri i... I s'ni kapës, po kë, i sodhe ti, erdi më sodhe në mu. Dhe kjo pun, vazhdoj aty rrëth, do më thënë, disa horë, sepse në kështë një qufë fenerët, ushtarët, e projektorët, dhe nuk e di se qa problemi pati me fenerët a ne, dhe duhesh një largu fenerët nga oborit, ku ishim ne, dhe në morë në futën për biruca. Nuk di që të thëmë, unë se pash më këte, po unë se kam paset usë dhe më kam paset usë, va njëllë kotën, lambi gëgjenin, lambi bakon, i drisë e jitin, ajken e kanibalve të mërëzës. Demir Pojani dëshmon për reportovë se ka qënë takimi vetëm me Mehdi Bushatin, pasi hetuesina e do të zhvillonte me hetues të tjerë, po aqë të dhunshëm dhe torturues a i. Demir Pojani është dënuar në diktatur për agitacion dhe propagandë dhe pjesmarje në organizat kundër pushtetit dhe ka vuajtur 21 vite burgim.